Kosova nisë drejt shkupit për takimin më të rëndësishëm në histori deri më tani. Rruga e Dardanëve drejt kampionatit evropian kalon nga Maqedonia e Veriut. Përvajsuesja kosovare është nisur nga Prishtina mëngjesin e së mërkurës për takimin që përjetohet shumë në Kosovë. Para nisjes drejt shkupit, skuadra gjeti dhe mbështetjen e tifozëve, disa prej të cilëve jetojnë jashtë territorit të Kosovës, si familja Lipovica. Gjithë pas, unë jetoj vetë në Zvicër, e Kosovën e kena në mund zemër. Entuziazmi është i madhë si tek tifozët, ashtu dhe tek skuadra që është besim plot, tek një sukses në stadiumin Filipi i dytë. Gradualisht dohet me ndryshu pak gjonat, është shku një ku kogja e gotë me këtë pandemi, ta shtashuën se qysh për rrjedhin gjonat, mirë po peshin edhe vetë, lejtarë të unë pa tifuzat, pa Dardanët, edhe jo veç pa Dardanët, mirë po pa gjithë tifuz dhe buhet e së është dyqysh e zbet. Kemi gjithë formën, kemi gjithë edhe në qëtë lojtë që ka qenë pandemia, kemi gjithë formën se qysh mi mështetë, mirë po peshin edhe vetë, pa tifuz s'karën si futbole. Dardanët menduan dhe për një surprizë të fundit, teksa në Hante e Lezit, në kufi me Maqedoninë e Veriut, kishin krijuar një dekor me flamuj dhe atmosferë festive.